Situata e krijuar nga COVID-19 në bashkinë e Shkodrës, masat e marra por edhe menaxhimi vatrave të infeksionit kanë qenë në fokus të takimit që I deleguari I qeverisë shqiptare Zv.Ministri I brendshëm Besfort Lamallari pati me kryebashkiaken Voltan Ademi në një takim në zyrën e kësaj të fundit për mbi 60 minuta. Në dalje për mediat, Lamallari shmangu detaje mbi takimin, por nënvizoi faktin në bashkëpunimin e medias për të rritur ndërgjegjësimin e qytetarëve që të vijojnë të respektojnë rregullat dhe të tregojnë kujdesshëm ndaj hapjes që ka vendosur qeveria për subjektet caktuara si dhe gjatë lëvizjeve në rrugë. Nuk ka asgjë, është thjesht bashkëpunimi që ndodh ditë pas dite që ndoshta nuk e shikoni, por është në të mirën e përballimit situatës dhe për të gjerë ndërpranë qytetarëve, kryetarëve, atyre bizneseve nuk ka. Tani se çfarë kam diskutuar me kryetarin, sigurisht mbeten shumë gjëra, mbeten ndryshe unë do të takoja këtu dhe do diskutonim para medjave. Pra shpeshherë këto takimet është shumë e rëndësishme që ndodhin dhe diskutohet në mënyrë shumë konstruktive dhe më pas dalin dhe vendime që bëjnë dhe publike për hir të transparencës. Nuk mund të komentoj kurse si unë për nivellet, për vlerësimet, analizën e për punë dhe do punojmë edhe do shpresojmë shumë që sa më shpejt të kthehemi normalitetit të situatës në... Po me gjitha të, do kisha një thirje do më shumë të sinqert për gjithë ju edhe kuptoj dhe vlerësoj punën tuaj në teren. Ja, në kohë me shi edhe sido që tjetë kohë, ju jeni në teren për transmituar të dhe pa dyshim ju mund të jeni vërtet partnerët tanë kryesorë në përpjekjet tona për të ndryshuar, për të bërë sa do që ne mundemi, për të ndërgjegjësuar. I pyetur për situatën e krijuar veçanërisht në spitalin rajonal dhe tek reparti forcave të ndërhyrjes së shpejt, Lamallari kërkon që të tregohet kujdes në përdorimin e termit vatër. Duhet jemi shumë të kujdes me vatrat ku janë, ato duhet ta thënë mjekët, duhet ta thënë profesionistët, nuk mund ta themi ne. Ka një dallim mes e para një ato, po sigurisht ato duhet punojnë dhe patjetër dhe për hir transparencën dhe do komunikojnë me ju dhe patjetër ato e din shumë mirë dhe protokollet dhe ligjet e fuqisë dhe çfarë thon. Por duhet bëjmë dallimin, të jemi të kujdesshëm në etiketime ose mos ngatrojmë konceptet mes vatrës dhe një personi të infektuar ose të dyshuar. Pra, të jemi shumë kujdesshëm për hir të asaj çfarë unë ju thash, që ne gjithë bashkë jemi në një trup të vetëm për të ndërgjegjësuar qytetarët dhe kjo është në fund fundit ajo që do garantonte suksesin e plot të përballimit të situatës. Pas Tiranës, Shkodra mbetet vatra e dytë me numrin më të lartë të prekurve. 99 është numri të infektuarve, të raportuara deri më tani nga Ministria e Shëndetësisë.